Them në studio do të flasim për turizëm, jam me zonjën Flora Xhemani Baba, ekspertë e turizmit. Mirë se erdhe, shumë kënaqësi që kam studio. Mirë se vini, faleminderit. Në fakt po flisnim në reklamë dhe siç e them gjithmonë, bisedat më të mira bëhen gjatë reklamës. Në fakt po, edhe nuk do bënin keq ta kishin regjistruar sepse ne i ezauruam gjithë argumentet. Jo, nuk i ezauruam, i prekëm pak sepse dëgjoj një shpreh dhe unë duhet ta nis me atë që kemi të gjithë. Plazhet janë bosh. Jemi në mes të Korikut, është sot data 19, 19 Koriku, kam idenë që jemi në mesin e art, le të themi, sepse edhe gushti ka mbetur, pastaj fillon një lloj tjetër sezoni. Megjithatë, plazhet janë bosh. Çfarë po ndodh? Shiko, përpara se të t'jap një përgjigje për këtë gjë, e cila do të duhet të ishte një përgjigje si në gjykat, po jo. Unë do doja që të bëja një, me tre fjali, një analizë tjetër të shkurtër, e cila na shpjegon se nëse plazhet janë bosh, pse janë bosh. Në Shqipëri, në vitet e fundit, ka ndryshuar dhe po ndryshon ende tipologjia e turizmit. Pra, nuk po vihet më në Shqipëri për turizëm plazhesh, po vihet për gjithçka. Në qoftë se plazhet, unë po të duash, pra po të duam ta nxjim situatën dhe themi që po, plazhet janë bosh, unë kam video të plazheve bosh që nga 1 qershori deri sot që jemi, më thënë, sa jemi sot? 17, 18, 19, korrik, se e kam humbur sensin e kohës. Pra po të duam ta bëjmë këtë, mund ta bëjmë pa problem. Ka tre arsye kryesore sepse plazhet nuk janë bosh, por nuk janë në pritshmërinë e duhur. Pra, nuk janë super të mbushura siç mund të ishin, fjala vjen, sezonin e kaluar. Mendoj se dy prej arsyeve kryesore të qëndësishme, të cilat nëse duam të flasim me vërtetësi si ekspert të fushës dhe jo si tifoz të politikës apo të këtyre grupeve që kanë dalë tani dhe bëjnë tifozllok me njëri tjetrin plot apo bosh, duhet të themi që plazhet e jugut kanë një frekuentueshmëri më të ulët se plazhet e veriut dhe kjo ndodh thjeshtësisht për arsye çmimesh. Një çadër që nga 10 euro deri në 50 euro është sot e papërballueshme për atë lloj turisti që është turisti që vjen nga Tirana ose nga brëndësia e Shqipërisë, pra turizmi domestik, është e papërballueshme sepse ai nuk do paguaj vetëm çadrën 10 euro, do paguaj edhe parkimin 5000 lek, do paguaj edhe ushqimet dy fish më shtrenjtë në marketin e lagjes. Pra, po ti bësh një llogari të thjeshtë, një turisti familjar me një rrog nga 450 deri në 900 euro, që është rroga mesatare e pëlqyeshme e familjeve të mesme, të cilat presupozohet që janë kontingjent që shkojnë me pushime, se ka edhe që nuk shkojnë fare me pushime, po nuk po flasim për këtë pjesë. Atyre nuk u del më llogaria të shkojnë në jug dhe të paguajnë çadrën 15 euro, parkingun 5000 lek, ushqimin, restorantin, të cilat, çmime të cilat janë rritur për disa arsye. E para janë rritur sepse euro ne kemi 1:1 për të mos thënë 98, 95 etj etj. Në qoftë se euro me çmimet 30% më të ulta se sot, ka qenë 120. Kjo rritje artificiale të çmimesh ka shkuar sepse do të barazoj kostot. Mos harroni se shumica dërmuese e lëndës së parë që ofrohet në turizëm vjen nga importi. Dhe fakti që ata duhet të blejnë me euro dhe duhet ta shesin me para ose duhet të marrin pagesat me para? Jo, unë këtë e kuptoj këtë logjik, por tani njeriu do të pushoj. Ky buxhetori që ne tham dhe ju jeni me të dhe unë jam me të, ky buxhetori punon tër vitin. Patjetër. I paguan taksa këtij vendi. Sigurisht. Ka të drejtë me fëmijët e tij të shkojë dhe të shikojë jugun, sepse e ka dhënë Zoti, e ka vënë jugun, nuk është më zonë apo pronë dikujt. Patjetër. I doli Zoti dhe detit. E kupton? Kështu që ky pronari që ka marrë përsipër dy biznes, tani do të bëj biznes që ta japi me 5 euro dhe ti vet, apo do ta lëri me 10-15 euro dhe le të dali vetë të marrë dhe komshin po të dojë. Këtë pyetje duhet ja bëjmë në radhë të parë shtetit, i cili në prill ose në mars kërkon paradhënie të gjithë taksat e plazheve, pra e hapësirave të stacioneve të plazheve, të cilat i ka shtuar dy fish si hapësira në dispozicion, ka dyfishuar taksat, dhe këto taksa paguhen sikur ti plazhin ta kesh nga e hëna në të shtun apo në të diel plot. Ndërkohë që plazhet nga e hëna në të enjte as në kulmin e sezonit nuk janë plot. Dhe këto ju a thot një njeri që i ka shëtitur të gjitha plazhet e Shqipërisë. Pra, le të themi që efektshmëria e mbledhjes së parave nga këto plazhe shkon drejt kësaj gjëje edhe për shkaqe abuzive, por jo vetëm për shkaqe abuzive, por sepse taksat që paguhen për këto plazhe nuk përballohen dot nëse këto plazhe shiten lirë. E kuptoj. Ashtu. Por
Unë mendoj që shërbimi hyn këtu, çmimi i shërbimit. Patjetër që çmimi i shërbimit hyn, sepse nuk kemi shërbimin e duhur për të cilin kërkojmë këtë kosto. Dhe unë mendoj që ky nuk është vetëm problem i sektorit privat, është problem i politikave të gabuara. Tani, të dalim tek kryeministri sa dy fjali kontradiktore brenda 5 minutash. E nisi fjalin me këtu ka një tentativ për sabotim të sezonit turistik nga agjenturat huaja nga ë, që është një grotesk jashtëzakonisht i madh domethënë. Ja ku jam unë dhe nuk jam një profil falso dhe jam gati t'i dal përballë kryeministrit edhe t'i them që po zotri, plazhet janë bosht që nga qershori deri tani në fund të korrikut. Por nuk janë të gjitha plazhet bosht dhe nëse këto plazhe janë bosht, nuk do të thotë që Shqipëria nuk ka sezon. Pra, prandaj thash që duhet i marrim me radhë. Ka ndryshuar tipologjia e turizmit në Shqipëri. Plazhet vërtet mund të jenë jo plot, pra unë nuk pranoj të them që plazhet janë bosh. Plazhet janë jo plot, sepse turistët i ke të gjithë në Alpe, i ke të gjithë nëpër agroturma, i ke të gjithë nëpër liçene, nëpër lumenj duke bërë rafting, i ke nëpër qytete turistike plot. Turizmi kulturor. E ke Beratin, Krujën, Shkodrën, Gjirokastrën, Përmetin, qytetet turistike i ke plot me tu, e ke Tiranën që duket me sy, do me thonë në mes të vapës 23 gradë, e ke sheshin Skënderbej plot me turist. Pra, nuk është e vërtet që Shqipëria nuk ka turizëm. Dhe ashtu si që unë thash që po zotri, plazhet si vjet kanë qënë bosh, jam po ajo unë që them, Shqipëria është plot me turist. Dhe mundet që tjetë e vërtet që numri i turistëve të këti viti, sepse ka një trajektore rritëse, e cila ka 10 vjetë që funksionon, do shta edhe më shumë, po letë themi që në 10 vjeqarën e fundit, nga vitin 2014, që konsiderot si një vit krize, përveç pandemis, deri në vitin 2024 që jemi, trajektoria e rritjes e numrit të turistëve në Shqipëri është nga 15 deri 25%, që do të thotë, nëse si pas tyre kemi pasur 10 milion turistë, për mua jo, për mua dhe për shumë ekspert të tjerë ose të letemi studiues të terenit, nuk janë 10 milion turist, sepse ka dhe një shkak tjetër sepse kjo situatë po ndodh, që është rritja e fluturimeve low cost në Shqipëri, që ka sjellë një numër jashtëzakonisht të madh hyrjesh. Jo turistësh, hyrjesh. Pra, nuk rrin fare, marrin linjën, janë një connection, pra janë një linjë tranzite, sepse afrimi i linjave low cost në Shqipëri ka bërë që dikush të udhtoj jo vetëm nga Kosova, Maqedonia, Mali, nuk mundet 600.000 malazez të hynë në Shqi nga janari deri në qershor. Sepse Mali i zi ka turizmin e tij. Jo që ka turizmin e tij, por nuk e di sa ka, 1 milion banor sa ka Mali i zi. Domethënë i bie që gjithë Mali i zi të vinë në Shqipëri për pushime, që është absurde. Tani, o do diskutojmë me seriozitet, o do bëjmë gallata, edhe do e lëmë rrjedhën e turizmit të ikë vetë të shkoj ku të shkoj. Shifra pak të fryra të turistëve, ndërkohë që hyn edhe ky lloj përpunohet në rinas vërtet në hyrje një numër i lartë, por ata janë përsëri pasagerë që shkojnë në linjën tjetër. Shumë mirë që është edhe ky lloj. Pra, dikur kemi kritikuar turizmin e kroçerave se thonim që vinë 2000 veta ditë, zbresin, ndotin qytetin, marrin një shishe ujë dhe ikin. Jo. Që nga marsi, ose nga prilë kërë fillonin, deri në fund të nëntorit, Saranda ishte një qytet që kishte turizëm, punonte, pse? Se shkonin bërë një vizit në Butrint, në Gjirokastër, pin një kafe, han një drek, blen një suvenir, do të thot turizmi lëviz, pra oferta lëviz nga xhepi i turistit të kroqerës, në këtë edhe oferta e turistëve që vinë për të ndruar avionin ose për të marrë një kështu, një tranzit, është pozitive. Një turist, një kalimtar, një pasagjer. Ajo që nuk është pozitive dhe që ndronë prap topi në portën e qeverisë, mendoj, është orientimi drejt politikave të gabuara, sepse kur i thua tregut që kanë ardhur 10 milion turistë, do vinë 14 milion, a e dini sa është rritja e bizneseve që kanë lidhje me sektorin e turizmit? 25 deri në 35%. Ke, shtim kapacitetesh të hoteleve, shtim të vrullshëm të Airbnb-ve që sot i ketë gjitha bosh, shtim të agjensive të cilat ofrojnë ture të gjata, shtim të agjensive që ofrojnë ture ditore, shtim të njësive që shesin suvenire, të dyqaneve që shesin suvenire, cilat ishin bërë gati, kishin, pra njerëzit kanë marrë kredi për t'i bërë këto biznese, dhe sot i ketë gjithë me gisht në gojë, sepse këtë 35% që sot është tepër, edhe kapaciteti i vjetëshëm do të ishte i mjaftueshëm për të pritur këtë fluks turistës që ka ardhur si vjetë, pra nëse ti e ke orientuar tregu nga bim duke mos i alën ekspertëve, ti bëjnë mirë logaritë shifrave. Pse nuk kujdeset qeveria që të shtojë urbanët, pra linjat e transportit publik në qytetet turistike që kanë fluks?
për shembull. Sepse ne e dim shumë mirë që nuk ka ardhur nesër është 20 korrik, unë mendoj që nga nesër deri në 25 gusht do të filloj fluksi i vërtet i cili ka 20 vjet që funksionon. Pra, ky fluks nuk i dedikohet më prurjeve. Prurje duken që nga janari dhe janë prurje reale, sepse ashtu si kundër po i shohim sot, i kemi parë edhe në janar turistët në qytetet kore. Do me thonë, në të vërtet Shqipëria ka rritje në turizëm, por oferta po orientohet gabim. Nuk duan më plazhe. Janë turist kulturor të moshave të caktuara që nuk duan të shkojnë në plazh poshtë çadrës. No, tani, këtë plazh në jugut e duan të gjithë, po kur dëgjoj unë çmime të çmendura, ishte një batutë edhe do ta them e lexova dhe ishte e bukur që ta lash makinën tha se mora dy shezlong diku për 15 ditë, okay, për 10 ditë. Këto janë ato memet që qarkullojnë pastaj se ju nuk e keni idenë se sa shumë meme janë bërë me shprehjet e kryeministrit. Jugu është i bukur, jugu ne duan gjithë. Nuk ka shqiptar që nuk do donte të shkonte në jug. Pse nuk i heqin çadrat fare? Edhe bizneset të barri kanë ato çadra, sepse nëse një hotel nuk ndodhet në breg të detit. Pra, ka një ofertë, po themi një propozim, i cili është bërë nga komuniteti i biznesit të turizmit, edhe nga vetë hotelet të cilat çadrat ose plazhet i marrin në menaxhim, sepse shumica dërmuese e plazheve nuk janë në menaxhim të hoteleve, por janë njësi ose stacione plazhi që kanë një beach bar, që kanë një parking e tjerë e tjerë, dhe me një investim fare të vogël, vetëm me çadra, si mundet ti të paguash një çadër 50 euro, kur një dhomë hoteli, e cila ka taksa brënda, ka punëtor, ka gjitha, të paguhet po 50 euro. Janë të larta dhe kjo është pak për sigur. Një pyetje e fundit dhe një përgjigje sa më shkurt, lutem se jam limitet e kohës. Po. Ku të bëjmë një pushim të mirë në këtë kohën e mbetur, ne që s'kemi ikur akoma për pushim? Në Shëngjin dhe në Velipoj. Në Shëngjin dhe në Velipoj. I keni çadrat dhe dhomat dhe hotelet me çmime shumë të lira, deri në 45 euro me dy vakte të përfshira, me parking, me hotel, me plazh të lirë. Nëse doni plazhe ekonomike, ku mund të pushoj dhe të kënaqet gjithë familja, Shëngjini, Velipoja dhe një pjesë shumë e mirë e bregdetit Durrës Kavaj janë ende të përballueshme. Edhe në jug, në qoftë se do dhe di të kërkosh, gjen patjetër dhoma të lira, apartamente të lira, plazhe të lira, po unë mendoj që me situatën që po zhvillohet, edhe në jug ka shumë mundësi që do të çlirohet pak situata, do relahet. Ama unë do doja ta mbyllja me këtë. Komuniteti i biznesit i ka propozuar ministrit, ministrisë turizmit, ekonomisë, pra gjithë ministrive përgjegjëse, që ta bëjë raportin e plazheve privat publik 50 me 50 ose 30 me 70 në favor të plazheve publike, sepse unë personalisht mendoj që kjo situate acaruar, është një situate acaruar, do me thënë, pushuesit dhe bizneset janë armiqtë të përbetuar, tani që i turën njëri tjetrit, oligark, gjakpirës, këta thonë, doni plazhe pa lek, i doni gjërat pa lek, po si kur plazhe të bëhen publike dhe njerëzit të shkojnë të lahen në det pa kosto, letë hargjojnë koston e karburantit, flenë ku të duan të shkojnë, unë nuk po them të ulen çmimet e hoteleve, lëre 250 euro dhomën, po kam lek, do shkoj të marë, nuk kam lek, ama plajën e dua falas. Plajën publik dhe në fakt e përmëndin e dua falas. Ndoshta do tjetë një nismë për vitin që vjenë, në gjitha të ne do të kemi kosë plasim. Mendoj se po, mendoj se po. Unë falenderoj shumë, Flora, për gjithë informacionit, opinionit që ndave në studio isha me Flora Gjemani Babën.